Roza Lati ka qenë e ftuar ditën e sotme në emisionin Më prit në fundjavë, teksa Rofeo mbi projektet e saj më të fundit. Fotosesioni i ri ngjalli kureshtje online, kureshtje që do thotë se e merë për shkak të tematikave specifike që përdor. Ermali tregoi se në fundit që ishte takuar, kishte dëgjuar që Roza fliste shpesh për lutjet, teksa kjo shtoi: "Lutjet funksionojnë. Unë kam fituar një qetësi brenda vetes dhe çdo gjë shkon mirë. Fuqia e lutjes është e madhe, bën mirë që gjeni mirë. Mbajni shpirtin e pastër dhe do të shihni rezultatet." Roza tregoi se nëna e saj Rita Lati kërkon që të bëjë një fëmijë, por Roza thotë se nuk është kaq e lehtë dhe është ende në kërkim të babait të fëmijës së saj.